Bravo, Muarem. Bravo, Bendi. Edhe o neve, sa? Edhe ti, normal. Se edhe o ne im shej. Edhe ni bravo. Para dite, mas dite, veç tash ma kam pru pianon, këtu s'po kam kujt mim shumë. Veç e lypin, do kong e lypin, që ashtu edhe pianon me fute, që ato po ta qif. Muaremin për ndryshe kum pos në musafir special, surpriz, në dorsën tem, 2014. Apo? Se në 2015 më ka linë qika, se kështu menu më se këna bënë 2015 e qikën. Kështu që, kër ka orë Muaremi në orën 2, prej Gjermanis, një fletorem, edhe e komposat e një shok që u morë me këto punë, me këto organizime, dollën DJ, dollën Latino, i kompos do dhurat, i kompos për Adrian Gogjës, shoku tem, do nga Maqedonia, profesionista, do më thonë me band edhe e kanktarja edhe Valzeki edhe do më thonë ka qenë një show që jënë knoq e vetë mja darsëm që derin 6 mëngjes në Emerald s'ka ndodhë për para kështu. 2.20 u hargjun ketë knun edhe diçka e shisha që për mungën, adi në pak si u mërzita së në vetë jëmë kanktar, vetë jëmë muzikant e disha që diçka për mungën e shisha që ai shoku që më ka bërë surpriz, diçka si dyshim të thyrë dhe ke a mujna që tash, disha që ka mërë lo, ketë knun, ketë musafir të kena, aty ketë knun u hargju, dhe ke apo ma len mu veç, kër ka hi ka kuzhina e kam pru Muaremin, do më thonë dhejn 5 më nxez, aty krejt artistat, hip-hop kanktarët që jenë, që si ke poti kur të kësy, Mitavolina, Italia me ka gja, e te marrë në mikrofonin ma nena, tja heki baterin. Po, edhe vonë më kanë dollë dhe fotografi kështu që dollin memories, kështu më ka dollë, unë e Muaremi edhe Nora, jemi kështu në foto, ma një Norën e preva, e lashme që në Muaremin. Ta o zemrën. Po edhe një gjotë kujtoj që ke bo ati në skenë. Në skenë? Kam knu unë që trita unë bashkë me ty. Po? Që ke bo 20 pompa. A, po, po, ja, ka qene e koha në 4 mëngjezit, unë atë rëtë njej që të bëjsh apalestër, edhe më të thiri Muaremi në skenë aty, diçka me mikrofonën e knej, këj knej, këtë qaq atmosfera të rëndë, të janisë anë e bo pompa. Gjithë do atë këtë. Ata këtë me shumë lakër.